Merë, shu sigur. Jo, më i fare. Jo, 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 jo. Ti e shpo them kajsh, si të doni. Nësë doni shpim pasë. Se më së shif si sul, ma kuptom. Pa jo, më qa sul, më fare, më nuk më intereson. Se e shumë edhe sul tema që hape sot dhe, a kuptom, kemi frikë. Jo, jo, nuk keni pse të keni frikë fare. Se zdum që ti të ndjerë si... Jo, jo, zdum që kjo të ndjerë si e sulmuar nga kjo gjeja. Ajo ishte shkak nga që dola nga dhomë rëfimi dhe... Se jemi boj qika, kupton, sepse ti qosh ditën tjetër dhe bulizë, që gjithë të... Dhe kemi frikë. Qo po të tamë? Kemi frikë për në nësijem. Nuk kesh frikë. Edhe zduam të të sulmoj. Nuk kesh këpse të frikë, se unë përballë me atë situatë dhe këte gjënë e bëna shumë rapa. Po, po, okej. Nuk e bëna direkte. Kesh qartësi, mos kupton, për mirë për ty. Ja, unë e ka majtë veten, e ka majtë veten, dy ditë rjeshtë, të mos u shpreja, sepse nuk doja që të merte në këtë mënyrë. E kuptove? Dhe pra ndaj po them, mos keme ratë fare, unë këtë gjë shprejva sepse doje që surë, me ndoni që po sigur sojë, sigur kemi në gjosh. Jo, më fare, nuk më interesojë. Unë po them kajsh, do një shpin pastër, jo, se doja me shatsu. Unë duhet të dëgjoj platforma tani. I don't care. Ta shi, edhe mund të da japë ty, atë qofë. Ja, shikoj. I don't care. Ta shi, e një deri. Shikoj, e thash. Po vetë nga shtë një lutë, nuk shes votën. Unë e kam votën e shejtë, nuk e shes. I don't care. U, knashëm, u, knashëm. Unë kam, unë jam quar dhe të herët të tjerë dhe nuk jam dhe s'kam thënë as i herët të parë. Po spirti të rritë, mendoj unë qatë thua ti gjithë ditën ku di unë u dhe jo, jo, atë e mendo ti kur silesh nalë të poshtu, hap besht, e mendo ti. O, Lali, qa keni mu, qa keni mu? Mu nuk është të më interesoj situata që ndodhin atje jashtë. Qa keme spirti, të të dhe gjumi të atë trupi, qa keme zuna? Po, mu unë e bëjë gjumin rahat. Qa keme spirti? E bëjë gjumin rahat. Ti u sot dhe ndarë të poshtë, se deshte me digju situatën, shumë bukur, s'ka problem, për pak të mos e më ha. Mos e më ha, që do mi di gjanat. Unë nuk rritu fiksu fjallë, si me i pas fiksu fjallë. Sot mua rritu kap me fjallët e mija, qa them, unë fiksohësha. S'kam pun tjetër më këtë shpiva, la, jo filler, është sus kolagjeni, quet sus gjamë. 4-5 vite. S'janë në grup, o vla, nuk janë në grup. Nuk janë në grup. Unë janë dhe grupi flutur, se nuk reagove zemra, se nuk reagove zemra, kur ty të dha urdëra. Se nuk reagove. Kurse ti e dhe grupi cash. Se nuk reagove kur ty ti urdërove nga dikush tjetër. Ti mendon se unë janë budalache. Kur reagon ti për gjërat e mija. Po, merakos është ti për gjërat e mija, të kishë reagu aty ku duhet. Po, shpiti lere, të lutën, dani, lere këtë më abet më sumer, po, se sështë pistat e s'dit vra poshtë e kjo pistat, dëgjohë mua. Dhe s'me intereson fare. Dëgjohë mua, zëmëra, nuk dit vra poshtë. Po, nuk fiksot kush me fjallët e tuja, këtë ta kishë të qartë. Ka e jo, lere, më sullo. Ore, mu, am ka thonë ushtarës sa kam hyjë në këtë shpi. Malaj. Dere, se pari, rike, ke këtu rike, këtu shumë? Do mi veshë që... Am ka thanë mu ushtare, ushtare. Am ka thanë. Po nuk jeti që e vendosë Romeo. Do rri unë këtu, unë do rri shumë gjatë këtu. A kejna ti, ti nuk ma vendosë mua se sa rri unë këtu. Do ta shofim sa do rri unë këtu. Ti nuk ma vendosë mua, more vesh. Hera fundi që unë ta di gjoj ty këtë fjalë, okej? Do rri këtu edhe do ta shofi shumë mirë sa do rri unë këtu. Kej, mos fol para kohë. Nuk e vendosë ti për mua, nuk i kingu ti këtu. Nuk vendos ti gjëra për mua, okej? Po njësë, qa kema e thua ti, mos e the mua, mua. Kushta, kushta, ti thi, thu i thaj këtarë se shtu dobi nominimin, se kush jeti me ma tha mu këtë gja? Romeo. Vendos ti për mua? Jo. Atër pse thu? Mendimi im, ullu tani. Se fi thu i thaj këtarës prap, se vendos ti një gja që sashtë e vërtet. Unë do rri këtu, ke i nati. Do rri shumë gjatë këtu. Do rri shumë gjatë këtu, ke i nati. Jam me siguru me zemra. Me qa? Me qa kompanija? Me qa kompanija? Me kompanijin Sara Karaj. Okej. Ka në qikun ka? Nuk vendos ti për mu, okej? Se i shef të banor të ri ti që duket vetja king këtu, për nuk je. Ndim të flasim dhe ne dhe zgjedhim mos të flasim. Kujt? Kujt? Kush po ma mufti? Juli.